Vazhdon lufta mes djemve, pasi u kërcënua nga Blerimi, Atdheu reagon ashpër duke mohuar se është sulmuar. Një luftë e keqe ka plasur mes dy yjeve të programit. Gjithçka nisi pasi Atdheu dogji fotografinë e Blerimit live në emision. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ky fundit reagoi në një video ku kërcënoi djaloshin nga Gjakova, duke i kujtuar një sulm që sipas tij i ka ndodhur nga disa konkurrentë të tjerë. Pas kësaj videoje, ka reaguar ish konkurrenti nga Gjakova, i cili përmes disa story të hedhura ka mohuar sulmin duke ironizuar keq Blerimin. Lotçka vogël pas ka reagu, qenë ka acaru keq pas ka fillu me djeg shpirta, po niset me djeg shpirta e kam hall se të shef nga prapanica. Më pas story dytë ka qënë ky. Ky është Suzuki që hecën mbi 300 km në orë, kështu që në rast se ndjen frik apo e ke problem, ky të shpëton jetën, mjafton të japësh gazit. Dhe story radhës, ndërsa kjo është pjesa ku kam folë për konfliktin që ka ndodhur mes nesh në ato ko që personi që është fut në mesin ton është gjallë akoma. Frikën veç Zotit ati që ofshin falë dhe askujt tjetër. I know where I am, ka qënë postimi i fundit i Atdheut si një kundërpërgjigje për Blerimin.